Që ku më kanë lanë, që ku më kanë lanë këto. Na kena shumë njerëz që janë dhuna këshyr mas kamera, që kjo është mjalta që unë kam pas shumë efekt për humbje të peshës. Mungesa është tash, për 2 ditë na vjen mungesa re, sepse ne kena hap edhe pikën e re në Prizren, tash jena ba me katër pika. Kaçani e KTC, Gjilan, Prishtina Mall edhe në Prizren pika më e re, e cila o qelë për të dashur e juve, për të dashurit tonë miq, o qelë në Prizren të Qafa Kishës, në Shadërvan. Kështu që ju që jeni të Prizrenit, nuk ka nevoj me ardhë ma në Kaçanik, po e keni një mundësi më të mirë, e keni në Prizren të Qafa e Kishës në Shadërvan. Në Kaçanik sot kena mungesë të kësaj mjalte, e cila ka shumë efekt, një filter, këto kanë thonë me përdor me ujë, po te unë ka pas efekt më mirë, e kam pi, veç e kam qelë edhe e kam hangër që ashto, edhe mas 10 minuta vonë e kam pi një gotë ujë. Ajo ka pas shumë efekt për mu edhe fala saj mjalte unë e sot e kam humb peshën edhe jam tepër shumë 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 i knaqër.